ka vrar, ka përdhunuar, ka prer. Po kjo kishte qenë me këtu tash. Mban armatime edhe kjo që pretendon që mëson nxënësit për të bërë klerik të denjë në udhën e Zotit. Si mëson nxënësit të bën ushtor sepse ne dim që shumica klerikëve edhe moshëve fetar të sërbëve kanë qenë edhe oficerë në gjatë luftës. E pikërisht kjo që pretendon që i mëson për Zotin, por faktikisht Kisha serbe mëson nxënësit e saj në qendër të Kosovës, në qendër të Prizrenit, si të vrasin shqiptarët, si të mësojnë gënjein, si të tregojnë hipokrit, është po kisha serbe e cila po e përsëris për të tretën herë në petkun fetar dhe me fytyrën djallëzore dhe me kryqin përpara tentojnë fshehurazi, fusin armatime këtu brenda edhe thonë ne jemi të pafajshëm. Zotri dhe zonja, edhe ju priftri serb, Po ju them, përball, këtu më keni, ju nuk jeni të pafajshëm, ju jeni kriminel, ju jeni vrasës të shqiptarve, por dihet që ju nuk mund bëni dot asgjë. Nuk mund bëni dot asgjë. At Nikola është këtu, kisha kombëtare shqiptare është këtu, dhe kur kisha ortodokse kombëtare shqiptare nuk do të dalet, përball kësaj kishe serbe këtu. Kisha serbe është kisha që vret shqiptarët, që vret njerëzit. Ndaj, kisha ortodokse kombëtare shqiptare ju bën thirrje, distancohuni nga kjo kishë edhe të gjini paqen. Sepse paqja është me shqiptarët dhe jo me fytyrat e krimit këtyre këtu. Këta janë fytyra e krimit, këta janë banda, këta nuk janë priftëri, por janë vrasës. Zoti i bekoft shqiptarët edhe zoti i bekoft kishën e fanolit. Dhe Zoti i shkatroft dhe i mallkoft këta njerëz. Por dihet që shqiptarët e din të vërtetën edhe e din se kush është e vërteta. Edhe siç e thash, e vërteta është që kisha serbe është organizatë terroriste dhe i bëj thirrje kryeministrit Albin Kurti dhe qeverisë së Kosovës të shpallin kishën serbe dhe të gjithë klerikët serb non grata në Kosovë. Pra ti thua që gjitha kishat që menaxhojnë apo administrojnë nga serbët në Kosovë duhet të bëhet një kontroll atyre nga kufuri? Patjetër. E thash pak më sipër. Edhe kishat e thjeshta. Edhe kishat e thjeshta, edhe kishat e vogla dhe kishat që kanë edhe kishat që kanë katër gur. Edhe kishat që kanë katër gur duhet kontrollohen. Pasi fshihet diçka. Patjetër, duhet kontrollohen. Dhe i bëj thirrje Zotit kryeministër, edhe një herë që këto kisha duhet t'i kalojnë në administrim shtetit së Kosovës dhe shteti i Kosovës duhet të na lejë në përdorim ne klerikëve shqiptarë. Po çka nëse ky njëti sol kishte ndodhur në një xhami? Po të ishte ndodhur në një xhami, do ishte bën në një skandal botëror, islamikët, vrasësit, xhihadistët, do me thënë një të merë. Nëse zgaboj ju jeni ofër edhe një kanunë që e keni bënë një zakon kanullur prej kishës kombëtare shqiptare të fanullit. Çka përfshin ai? Ne e kemi themeluar, unë kam mbledhur këshillin e kishës ortodokse kombëtare shqiptare në Elbasan dhe shumë shpejt do ta nxjerrim vendimin e kishës kombëtare shqiptare që përfshin mallkimin, pra kisha shqiptare mallkon kishën serbe, ndalon hyrjen e çdo prifti serb në kishën tonë ortodokse kombëtare shqiptare dhe disa gjëra të tjera. Nuk njohim as dokumentat e atyre, as pagëzimin e atyre, as kurzimin e këtyre, sepse ne nuk njohim vrasësit. Vrasësit kisha kombëtare shqiptare nuk i lejon. Jo. Zengë, apo akoma si më të lutesh? Jo, po unë më të lutë, jo kë. O, mos asi, shka t'ki, di shka shkonstacion policisë, bërë, më ne më të lutë. Më si ka valën policisë? Jo, janë atje atë, më të lutë. Ja, e shikoni, kjo është kisha sajbe, e dhe natën nuk kanë gjumë. Po e shumë, po shenë shumë e baterit. Na bënë me brita, për qa na bënë me brita? Për qa policia duhet na bënë me brita? Për qa prishtërit duhet na bënë me brita nga dritaja kishë? Me siguri për pregatisin e plan për të sulmu shqiptarë. Ato, i dashur Sadri, e kemi thënë, kemi qenë bashkë, të lutem, e kemi thënë bashkë që kisha serbe punon, jo vetëm ditën, por edhe natën, edhe i mëson nxënësit që kanë futa atje si në përburgje,
Te si të vrea së shqiptarë. Panetikim o mirë, atëse edhe përna që në drita. Mirë, ne mund t'ikim, ne mund t'ikim. Jo, nuk ikim, po na, dhe me thonë, është moment, momentume nuk është i duhur që ne... Mua nuk përqenë fare këtë situatë. Dhe madi unë i bëthire shqiptarëve edhe për protestas. Të mblidhemi gjithë së bashku, edhe të protestojmë, që t'i zhdukim këta pizeve nga këta vrasës me petë punë e priti, t'i zhdukim nga Shqipëria dhe nga Kosova. Faleminderit shumë atë këtu. Jo, faleminderit juve dhe ju kërkoj ndjes që ju zgjova kaq vonë. Edhe është dikon në ora nëse zgjave 5 gjysmë gjatë në 6:30. Ja, apo më pak, nuk e të ka marrë më dorë. Unë që të kadrinu, unë të këtoj dhe një epizë në mjërë, që zjova në të orë, unë ka marrë shumë herë, edhe falenderoj që më përgjigje me një herë, si që ke bëjt gjithë ma, dhe më vinë mirë që kisha qërë dhe bëfri dhe të shmu, sepse në të një mirë, a ka të rëgjë një herë.